Jo. Pasi që këtu tek ne, unë, kjo është mendimi jem, ndoshta shoqnia jem që i përkasin kategorisë, mendoj ndryshe. Kjo mendimi jem që disa që, domethënë, si ti thush që ti je invalid, je në kolicë, ata automatikisht ty të bëjnë të paaftë. Ndoshta ti je aftë me bo shumë çka. Po ata automatikisht ty të bëjnë të paaftë, të kesën në kur gjë heq edhe të. Edhe nuk merren ma gatë mu marrë me folë me ty. Këtu tek ne është, ajo mentaliteti, mendimi jam, është mentalitet që më que, dhe me thonën, pse kjo është me aftësi të kufizume, kjo s'munet me bo kurgjo. Jo, mesazhi jam për ata që menojnë qështu, është jeni shumë gabim, sepse edhe ne jemi njerëz, edhe ne kemi ndjenja, qysh të ndohet një njeri që mundet me ecë. Po pra, barabar. Edhe mundeni me dasht shumë, edhe mundeni me qenë shumë të kujdesshëm, edhe me dhënë shumë, shumë, shumë dashuri. Si e kalon ditën? Cila është rutina jote ditore? Që në mëngjes ha bukë. Mirë.